Dy palë ndryshime u bën në kodin zgjedhor vitin e kaluar, me edhe pa konsensus, por për socialistët ende nuk mjafton. Damian Gjikmuri, që përfaqësoi Partinë Socialiste në tryezën e Këshillit Politik, nuk heq dorë nga ideja e depolitizimit të administratës zgjedhore, që u kundërshtua nga opozita. Do të sigurojë KQZ-s pas implementimit të teknologjisë, që për mua është një risi e mirë dhe përbën bazën e mirë për të shkuar drejt asaj që ne kemi deklaruar me kohë dhe që duhet të jetë për mendimin tim hapi tjetër i një reforme zgjedhore, depolitizimin e administrimit zgjedhor. Besoj se gjithë aktorët politik tashmë janë të bindur që roli i komisionerëve nuk është më i rol që dikur mendonin. Komisionerët tashmë, sidomos me futjen e teknologjisë, sidomos rasti implementimit të teknologjisë së votimit dhe numërimit në një zonë të Tiranës, i bën komisionerët për mendimin tim të panevojshëm, komisionerët partijak. Depolitizimi i administratës zgjedhore është një nga sugjerimet e OSBE e Odir, por skepticizmi i opozitës bëri që në zgjedhjet e 25 prillit të mos implementohej. Gjiknuri kthen përsëri idetë e paraqitura në Këshillin Politik. Formula e diskutuar në Këshillin Politik, që ka pas të bëjë me rekrutimin e në punësve civil apo të personave të cilët trajnoheshin dhe përcaktoheshin me short në qendrat e votimit, do të shërbënte një bazë mirë për reformën e ardhshme zgjedhore dhe do eliminimin përfundimisht të komisionerëve politik, duke caktuar vëzhgues partit, sepse verifikimi tashmë, kamera, verifikimi në qendrën e votimit janë elementët bazë për cilët gjithmonë partit kërkonin të kishin komisioner në zgjedhje të caktuara për në qendrat e votimit. Pikërisht, këto ndryshime të shpeshta të kodit fare pranë zgjedhjeve kanë vënë në vështirësi Komisionin Qendror, pohoi Celibashi. Ndryshimet e shumta të kodit zgjedhor, cilat ju tashmë dini dhe nuk mund dalim të listoj, të bëra vetëm 7 muaj përpara datës së zgjedhjeve, diktuan detyrat të shtuara për KQZ-n, këto në një periudhë shumë të shkurtër kohore, duke gjeneruar kështu për këtë shkak një dinamizëm më të lartë të procesit administrativ të institucionit të KQZ-s në tërësi. Kryetari i Komisionit të Ligjeve, Ulsimani, vlerësoi aplikimin e teknologjisë në zgjedhje.